Në fshatin Fullçet, në banesën e familjes Shira, e cila ka hapur dyert e mortit pas vrasjes së djalit të vetëm 17 vjeçarit dhe babait të tij Liri Shira, një ditë më parë në qendër të Klosit nga fiqiri mjeshtri, ka pllakosur zgja. E njëjta panoramë trisht paraqitet edhe në fshatin Dars në banesën e fiqiri mjeshtrit, vend ku 39 vjeçari dha fundjetës pak pas vrasjes së dy fish dhe plagosjes së Eglantin dhe Renato Hasulës. Babaja adoleshentit Liri Shira kishte vetëm 2 javë që ishte kthyer nga Norvegjia në fshat, që të sqaronte problemin me stërinjve. Kjo pasi ishte kërkuar nga babai i të miturës fiqiri mjeshtri që të vinte. 3 ditë para datës 12, familja mjeshtri dhe Shira janë takuar dhe kanë mbyllur biseden mes tyre, por Renato Hasula, kushëri i 17 vjeçarit Kenado Shirës, kanë ngacmuar sërish vajzën e mitur që është bërë shkas më pas për tragjedinë me 3 të vdekur një ditë më parë. Djali i mitur studionte në shkollë profesionale në Durrës, ndërsa banorët e zonës tregojnë se familjet mjeshtri e Shira kishin lidhje gjaku mes tyre. Burime bëjnë me dije se dy të miturit, Kenado Shira dhe Renato Hasula, njeshin me vajzën e fiqiriut 17 vjeçe. E mitura pretendon se përndiqen nga dy bashkëmoshatarët, kryesisht përmes rrjeteve sociale. Në korrik të këtij viti vajzës ju vollën dy adresa në rrjetin social Instagram, fillimisht nga Kenado, i cili e shantazhonte dhe kërcënonte se do t'ja bënte publike të gjitha pamjet dhe fotot që kishte në bisedat e rrjetit social. 3 javë më parë është diskutuar dhe sqaruar mes familjeve kjo histori dhe konsiderohej mbyllur, ndërsa 5 ditë para masakrës me 3 viktima dhe 2 të plagosur, Renato Hasula ka rinisur ta kërcënoj të mituren. Por këto ngacmime dhe shantazhe të vazhdueshme kanë bërë që të shkaktohet një tragjedi në Klos, me 3 viktima dhe 2 të plagosur. Ne marrëm informacionin nga policia, u futi në ndjekje me organizimin e shërbimeve dhe u bë mundur kapja e 3 personave, fiqiri mjeshtri, papir mjeshtri dhe besnik mjeshtri. Besojnë se fiqiri mjeshtri ka ndruar jetë të shëndetërore. Policia në bashkëpunim me prokurorin, i cili u dhe këtë tim, po vazhdon me përgjegjësi më të madhe për zbatimin me korrektësi të procedurës ligjore, si dhe punën për zbarrjen e kësaj ngjarje. 39 vjeçari fiqiri mjeshtri qelloi disa herë me pistolet në rrugën kryesore të qytetit, duke lënë të vdekur në vend 17 vjeçarin Kenado Shira, ndërsa babai i tij Liri Shira ndroroi jetë rrugës për në spital. Autori fiqiri mjeshtri u gjeti vetë vrarë në shtëpinë e tij në fshatin Dars. Në këtë masakrë mbetën të plagosur edhe babe birë Glantin dhe Renato Hasula. Në dëshminë e saj para hetuesve, vajza autorit është shprehur se ajo shantazhohej nga dy kushërinj në Instagram dhe se kishte disa ditë që nuk shkonte në shkollë. Kjo gjendje së bijes është vënë re nga autori fiqiri mjeshtri, i cili e ka pyetur dhe ajo i ka treguar arsyen. Pas kësaj, 39 vjeçari bashkë me dy vëllezrit e tij ka kërkuar që të sqarohet me dy të miturit. Kur rreth orës 14 të datës 12 tetor, 3 vëllezrit mjeshtri, 2 anëtarë të familjes Shira dhe 2 të familjes Hasula ishin ulur në kafe për të sqaruar. Duket se biseda ka degraduar në sharje fyerje. Ata kanë dalë jashtë kafes ku 39 vjeçari ka nxjerr pistoletën, duke shkaktuar 2 viktima e 2 të plagosur. Dy të plagosurit, Eglantin Hasula dhe i biri 17 vjeçar Renato, janë në spitalin e traumës. 39 vjeçari është në gjendje të rëndë, ndërsa i biri është jashtë rrezikut për jetën.